Përshëndetje, jemi kthyer sërish së bashku drejt për së drejti në Report Televizion, ku do të vijojmë transmetime e tona dhe informacionet në koreale, por së pari ju njohim me titujt kryesor. Ministri i Brendshëm dhe Drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit do në përsëri në lidhje për masat e sigurisë në ditën e samitit të BE-s në Tiranë. Policia nuk e ndalon protestën e para lajmëruar, por garanton mbarvajtjen e saj jashtë perimetrit të sigurisë. Arsye do të fitojnë mbi emocionet e kujdo u shpreh rrumbullat. Në një takim me gjimnazist të Partisë së Lirisë, Ilir Meta foli me shifra për fenomenin e shpopullimit. Ai tha se këtë vit janë ulur në bankat e shkollës më pak se 220.000 nxënës krahasuar me 15 vite më parë, 58.000 më pak se në 5 vite më parë dhe 18.000 më pak se një vit më parë. Trajneri i Serbisë Dragan Stojković ka kryer veprime raciste në fushë dhe ka shar pas golit të dytë të Serbisë, por festa nuk i zgjati shumë pasi Zvicra shënoi sërish duke dërguar kështu Stojković dhe serbët e tjerë në shtëpi. Një shqiptar 23 vjeç që punonte bankier në një lokal në Kamena të Greqisë ka vrarë me plumb në kokë të dashurën e tij shqiptare 19 vjeçe. Mediat greke shkruajnë se krimi mund të ketë shkak xhelozinë së murt, obsesionet dhe kokainë. Shtëpia e Bart ka sqaruar deklaratet e bëra nga Joe Biden të njëjtën, duke theksuar se presidenti amerikan aktualisht nuk planifikon të zhvilloj bisedime me homologën e tij rus Vladimir Putin për Ukrainë. Për shkak se ka super prodhim, çmimi i vajit ullirit në gjithë vendin ka rënë ndjeshëm. Në cakran të fierit 1 kg kushton vetëm 4.000 lekë dhe fermerët thonë se ka mbetur stok e me këtë çmim nuk mbulojnë as shpenzimet. Një koncert për muzikë dhe këngë për tabanin tradicional tek shfaqja e teatr, art, kulturë dhe spektakël. Një ditë e ngjeshur me aktivitete të ndryshme është ajo e sotmja dhe rubrika Cicero në Report Televizion do ju njohë në mënyrë të hollësishme.